Në prek të ndërimit të viteve, Kori Lira organizoi në Korç një mbrëmje të veçantë turimi. Një kartolin nga Kori Lira është tituluar Koncerti që formacioni i njohur muzikor organizon çdo fund viti. Repertori i këngëve autentike dhe kombinimi i zërave të rinjë të vjetër e bëri magjike mbrëmjen e sjellë nga Kori Lira, të cilëve këtë vit ju është bashkuar edhe artisti i njohur Kastriot Tusha. Për ata që interpretuan në këtë mbrëmje, e rëndësishme, mbetet që Kori Lira të jetë një aset i çmuar që ruan originalitetin e tij. Kori Lira është një fenomen artistik i veçantë, autentik në Korçë dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe diçka e tillë meritohet, po të kemë parasysh se Kori Lira është, si të themi, bartësi i asaj që është kulturë muzikore, qytetare, korçare, kulturë dhe civilizim në përgjithësi. Për mua është një skenë e mrekullueshme, ku performanca e grupit Lira, që për mua është një vlerë e jashtëzakonshme, së bashku me të madhin Andi Bello, i cili i rrin jashtëzakonisht dhe punon me shumë pasion e zell me këtë grup, gjithashtu edhe shumë artistë të tjerë. U ishte shumë publiku i mirë, i shkëlqyer na dorë të kiti, në beri, dhe neve dham atë maksimumin e vitit të tëtë, që i dham për këtë vit, i dham finale. Kori Lira, deri i kombit, vazhdon të mbaj gjallë traditën me një gamë të gjerë muzikore dhe këngë që dëgjohen me kënaqësi nga publiku.